Drejtën më tonë ashtu i po folin, ashtu i po gaboj, shumë gabime të mëdha kanë bën start për hesop tem, për mendje teme. Më spore, së desht me shkohën, më hinë biseda, pa i gjithë ku jënë dëzhdukurit. Pa kërku falje, si kur këta më pasartë pëj udhesa tunë, më orë pëj qelit, jashtë të kësurë, prinë tunë. Bëmgjyshi, kushëret, shkovë s'ka besë, si besohet shkovit. Shkovi e ka rujtë sakicën për më shokun më të ngu shqiptaren. E këta shkun më njëherë në besedime, evropiantë, amerikantë, që ta janë neve që në kanë coptu, në kanë doa. Që ta janë që i bujnë këto pishone në monë botës, edhe sot në Ukrajinë. Që ta jenë të i bu, fuqit e mdojnë të bu. Këta shko më linë diqka, kur është bu e lufta dytë botnore, lufta e porë botnore u bu për Serbinë, për Greqinë, e për molin e zi me morë toka shqiptare. Pak kilometra lart qendrës së qytetit të Obilisit gjendet fshati Sibëc, fshat i cili gjendet në rrezë të malit të Suçavicës. E në këtë fshat, Kastë Vesant jeton edhe Milazim Kelmendi, tash 75 vite, e cili rëfem për luhatje që jeta i ka sjellë ndër vite. Jeta jo në kohën e vështirë, po me punë, me angazhim i kena dalën. Muj më thonën, të gjitha heti kena pas bia. Kena milë dritë në ndryshme, kena mojtë baktin, dele, shtos ndryshme, dhe i bulica kena posën. Edhe i kena mjelën, kena mojtën për para, u rritëm një familje e madhe, dikun kër ju në ndo, na ju në konë 53 antarë. Konë oda babgjyshit është ende halo, o konë këtë kula që i kanë quqë, shpia ku kanë gatu, kanë pregaditën ushqimin që atje, kena Mizalart baba kanë punuar tokën, kanë mjell grun, miser, thekën, tërshon. Kryesisht kushtet të mira i pasin. Të mira i kanë pas kushtet, kush mui më thonë në rajin si ka pas ma mirë. Bashkësi familjare, 53 antari në konë, kër i në doha në vitet 70. Edhe na tani kur u dajtum e mërëm se cili timonin në dorë, se cilë deshtë mu interesu për qatë familje që i ka takue, gruja me thmi, motra, prend në sekonën. Une baba më ka dekë 75, me 27, shkort 1975, une pasaj mu ka deshtë mu interesu. Se gabova 57, një 75, 57 më këtë. Une i këm pas 8 vjeqë atë ku. A e manë me babën e? Po, e maj menë, minjerë mu ka mytë, minjerën si bëftës. Edhe një kushëri u mytë minjerën në hadë. Që shka ndodhë rasti? Rasti o konë u dhesë në minjerë, i kanë qujtë në rudarë, edhe i ka pas punëtorë të punuë, po është një që po donë mu shemë thëngjili me dhe, edhe aj për misiguru punëtor t'i ka tërhek, vetë ka hi me veshgue. Po në atë moment i kanë shti dhe vardrojt me majtë mas më rëdzue thëngjili, ka kris druni, o e do dy copsh, e një cop i ka rohen në kokë, atëherë s'ka pas kere, o deshtë treni i vogël që ka bajtë të nxillë për i si bufësit poshtë, ka qunë plemetin në vagonat të mëdhej transportus, me që ata e kanë qunë dhe atje, pe atyt me një kërë me kualë në spital, dhe u shkua ka dhonë jetë në brek Prishtinës, si mas mizalarve që në konë prezent me ta. Kush, qësh e manë menë babën? Babën e majë menë, drejten mi thonën, X raste, kër u pregadit ke më shku në punë, nona që e pregadit ke buken, teshat, edhe shkojke.
Po, baba o konën, pe krej vlazën, pe i gjash vlazën o konë, një ndërma, kuletën babgjyshi e ka dhonë me majtë me udhëhet shpinë. Edhe o konën me tropi zoti, edhe o konën me pak i pregaditun me arsim, ku këtën këtë lagje, i këshin pasë mësu një kohë, pa o lindone, gratë dhe burrat me shkrua dhe me ledzue. Baba jam i kishë pasë mësue gratë më halës të bu nëhët, këtët njëhët tjetër burrat mi gja mësu me ledzu shkrim ledzim, mi gja dim. Baba jam alimi i ka mësue gratë me shkru me ledzue, po na për fatë atëherë shteti u konë, qëfare u konë, penzioni i ka jetë si mirë, sa so një rrugë, mu i më thonë një rrugë e gjysë e punëtorit, sa një rrugë mesatare e ka në morë në penzionin. Po ndërko, une kryva shkollën fillore, vazhdova në bilet shkollën e mesme, edhe u punësova atëhere, në 65-ën, në kek, Keku ka organizue me morë në zonë sa tri me shkollue edhe me aftësu për kuadra për Kekun. Dy paralele jenë akon maqineri, një akon elektrik. Edhe me njëherë se kena krye shkollën, e mesme jenë apunësu në Kek. Ajo akon menqëri, kush e ka bua ato nuk di, Po ajo konë menqëri, sëtë po prenuhen punëtorët në kekë në ndryshëm, është elektricist. Në kararast i jem taku me elektricist, me falikimim lërë që thëjnë, s'ka ditë me bojë instalim të shpisë. Se e kanë prenu se elektricist, ka marrë dikon diplomen, për djetë ko që shpi marrën është. Ka pasë sa e në konë bashkë shumë harmonit madhe, gratë, kanë hongër bukë një Sofer, burrat kanë hongër nëhët, një grue o konë ka gatu një ovë ditë. Një tjetër i kanë ndihmua saj, se 6 kënota e në konë. A nëna jeme o konë në bashi që i kanë thonë atëherë i kanë mjëllë shtast, edhe një pej aty në grove i kanë imu nënës. Mirë po, punt e shpis që o deshtë si gru me pregadit buken, gjelnat, që o deshtë me pregadit, gratë kanë pregadit. Po të shumë të atë puni kanë bua dhe burrat se në konë kalablak. Kanë mboj dru që mërë, kanë dodh dimni të në vete kumë përjetue dy, po stërma i kanë preje se kalablak. Po atëherë në atë ko, ka ra dhe burë në atë matë mëdha, këtu ka ra burë aqe madhe, unë më kujtohet një rast kanë shkue me blu me kualë, i kanë qitë thosë mi shpinë të kualëve, se asë me sej, asë me kërë s'ke muqë, se konë bëra mbi një meter. Pejë qësoj shpisë, atë jevë deshtë me qelë me lëpata rrugën prej bëre. Ku jem na, momentalisht, aje shpija, ato në tonë, të migjelarve, të babgjyshit, veni, kretë këtu konë me kumla, me dardha, me molla, na këna pas denëshin gjesh, dardha, molla, kumla. 200 kg, nona jeme, më kujtohet, pekmez i marejke në përdimen. Edhe pestil, ka 100-200 kg që kanë pregadit me Ato të dhevë të theshin vekësha të mëlej, si kur në muze që piqujnë dë, që ashtu i kanë pasë. Po, të një pas ma shumë musafirë, po besej. Po, musafirët kanë ardhë mishtë e migjallarëve, apo doja jema, shokët babgjyshit, ne shokët migjallarëve, ka ardhë nëdë, gratë kanë përgatit buken, e kanë prudej nëdë, e kanë këthyje, Diku shpej burra ka shku ka marru që pusi që këtë ku është, që këtë pusë është i para luftës dytë botënore i që të hapën, kanë marru i atyre. Në vapat mëdhaja
kanë ardhën, s'ka pas mjaft ujë. Tjera ka kanë ardhën dhe krejt lozë kanë marrë qëtën që të bërna. Edhe... Kështu që kanë pas një jetë lumëtër se e në konë bashkë, po edhe kur u dajtëm, tonë e kishin ka një drejtim pasunis të jetës, mirë po pak ma me vujtje se janë isëm na më shkue në për shkolla, në për puna, për pora e në konë minjera, u konë në si bëfës, e në minjerë këtu së konë lartë 2 km pe këtuhet, po tani fillojnë në hade, këtu u në bëllë, në 58-ën u mbyll minjera këtu. Në hade kanë zjerë për minjeres, o konë një termocentral 2 megawatt e gjysë në palaj. Mu më kujtojë që këtë që shkëshën në shkollë, e bëshin me korpa, si nartonë që i kanë bëjtë atë zehen me atë korpat, ashtu edhe të ngjillin e bëshin. Për neve konë shtirë për shkollë, për shkak se shkolla fillore dhe 4 vjeqë o konë si bëfës, 5-ën, 6-ën, 7-ën i këmë kryin minjerë në hadë ku asët Mirashi. Vitin e 8 e këmë kryje e në fajkë konisë në Prishtinë. Më ka deshë më banu në Prishtinë me kryje. Edhe gjatë shkollimit në Bileqë këmë pasë banesë, këmë zonë banesë, kërë u konë koha e fështirë me burë, me shira, ku mbujtën banesë. Kështu që vujtje këna pasë, për një jetë lumë të re këna pasë. Pasë këna herë po thonë që shumë a mirë u konë, ma shumë dashni ka pasë të sa po, shumë në qito dhe në këtu vishin pleshtë të babgjyshi, i në konë 4-5 pleshtë lagjes, për i ka pasë edhe dy nipa. Veshin me ata nipa kanë ndodhë me mu i kanë nejtë nëdhë. Unë i bëjshë a i zmetë se mu pak baba në babgjyshi, ma kesh hatërin se babi kanë a thonë, si më pa dekë baba më leke mu ma nëdhë ma. Po kur vikeni i musafiri mirë që tomë më se hopë, theke unë më lezim, zimi babës ullu në trapazan, atë ullu, usluj, ndigja. Po kur vikeni një, që fëllë ke si kur më lejmë zeka, shumë t'jenë në kuvend, i se ke dil jashtë, dil më bëjke. Une i më konë një përvjetar, Femi Ladrovësit, Ramiz Ladrovësit, ja dha një hoxës mikrofonin, a i hoxëa shumë miru shpre. Tha, burra, tha, muë e po këmë qef me grohe, me nuse, me qika, më në gujuve në kuvend, na, ke mas lufte, me njëherë ki patëm qef, mjë po more mire, po kem qef, edhe në për veti kom qef edhe juve, gjithë me po mirë. Mirë po, dhe sjele gabim, tha, milajimit ja boni, tha, që kur po del kjo, tha dhe grunë, po më do të me hjek pe televizorit. Kur po del, tha, milajimi me diskutu edhe, derisa të regëm për të shkuarën e ti, Milazimi përmendi edhe procesin e martesës se si ka vijuar gjatë asaj kohë. Për martesë atëherë s'ka na ditë gjo, vola dhe ardhë, vola pe lipu në fillën në veni, edhe e kanë prue si qërit. Edhe pse e në kona ku hajën pak me ere, se dika ja kanë pas, se unë më shkuë, këmë nejtë në Prishtinë banese, këmë... Sa vjeti ke pas kër je hekë, këtujt me shku Prishtinë? Në 80-ën jëm largua. Jo, i martoni, më koni, këm pasën 4,000, këm pasë këri më shku në banesë. Për martesë, na, une jëm bajanak me një migjë, o migja i shëqës teme e ka prue fjallën, vala po kemë qef mja dhonën, këti djallit, edhe së më kanë vetë mu heqë, më kanë prua si qërët. One në atë kohë edhe së këmë deshtë, se këmë pas menu më shkua dika jashtë më shkollua, me bëhë diqka edhe më përnu. Po edhe... Qëta dhe lojmin që kanë zonë mëse për ty? Po erdhe migja i saj, erdhe nëdë që ato, na ishëm halobë ashkë, që ajo është odhe kumë që atje, edhe
U desh tani mas një vjeti mu martu si këtë në herë. A mujte me po anu se në te ose me ditë? Kur se këm po, deri atë natë kërë martu. A kishe qef me ditë kush është? Po qështë këm po qef, une se i këm martu e në përfshatyne jem shku e këm hehes për o bileqe në tonë, po u konën qashtu që vajzat pa kanajt ma të mbyllëne, djelët edhe pse kanë otue, atëherë vajzat edhe në shkolla, shumë vënja nisën më shkue. Pe i kësoj lagje këtu, veç motra jemi ka kry fakultetin e gjuhës. Femën tjetër, shpedia kone një që ka krye. Edhe vajza jemi që ka krye. Tri tonë të është torpë si për djelë, si për femna, vajza, që se gjojnë një gjuhë të përbashtë, duhet me gjithë gjuhën, duhet... Nuk ka burë e gru, apo i ri e re, që si ndodhë një hen pa u përlohë diçka, me fjallja, me një qëtynja, diçka, po duhet mu konë tolerant, si vajza, si djali, edhe me gjithë një jetë, me jetu të ljumë tërë, se pa jetë ljumë tërë s'ka asë jetë të vazhdushme, s'mu në kryen familjet, të shënosh, për me kriju familje të shënosh, do të me gjithë gjuhën e përbashkët, si burri, si gruja. Qështë e që jetën me shoshën tonë? Po i mire këna që se une e këm pas nonën shumë punëtore, i këm pas motrat, kështu që nuk këna pas nara s'ka dalë, na këna dalën e me motra këm dalën, më kanë një mu dikën se jo gjithëherë, me argatë, i këm krye se këm punu edhe token, po edhe kërën e këm blenë vitin 78. Atëherë gratë më drejten më thonë kanë jekun edhe gratë shumë se ëdesht gruja me pregadit kaftjallin edhe njena pëj grave o me të shpia me pregadit cilën tjera të ëdesht më shkue nara se për para të na. E kom fjallën, ven malur, o desht drith natë me i kur me drapën. Sikur grunin, sikur misrin, me drapën edhe me i lidh, me të buë, me i prugë tani të shpia. Unë e maj menë si i ri, kanë afshi që aty me kualë grunin. Zdia ju kujtohet një hera, këni ponë në i filmë, më ndikon. Redi pa ka shënë që? O konë e rretënë, më thonë një orë i venë, edhe e ka posë një shtupë të aty, që e ka lidhë kualtë, e kualtë u silëshin, e që ashtu me renë, ju grashin, e shtupëshin tani grate burat, e ishin e largëshin kashten, drithin e të bëshin një venë, Po na babgjyshin atë kohë kishë pas bleja so maqine që e hedhshmë na në venë. O përshë zotin drejten më thonën jenë halitë, si djelë, si femnat, jenë halitë, përshuhin botën, bota ka nesë për para, na këna me të mrapa me të gjitha. Edhe për ata, po mëndojnë më njëhere, me hecë për para, si me veshje, si me sielje, si me makina, si... Edhe mirë është, mu mundu t'i mundov, po mu supresh me familje, mu supresh me burë, mu supresh me thmi, mu supresh... A përsheho në përlezaj, për e këqyri televizori në Shqipni, edhe të napo, edhe Shqipni edhe ma shumë se të napo ndodhën të këshia. I vrojti për atë dite, tri femna, aj tjetëri, kjo tjetëri, Ndodhi atje që u mëtë e pajaziti i këbale, u lirue, s'do të më lirue. U konë u dënu për burg tjetëshëm, ato i din gjukota, na s'dim veç. Tash, na si popull, unë ngarkona, pëse më lirue kër e bën fojnë dikush, dhe të merë që e ka meritue, hajrin një poftë, djallë me pasë, vlo me pasë, e ke buhtë të keqen. Ndërsa po të regon dhe për të kaluarën në mendje i erdhi edhe një kujtimi hidhur, a i humbje së nënës gjatë periudës e luftës. Vesh të isha, isha Allah i pështojmë
se që u plagu nona, s'kem që bëjmë luft, po thësha t'i pështojmë thmin e këtina, edhe thmin e një kusherini që ishë edhe aj, me gru me thmi, e i kanë amorë, kanë ahije një maden ku kanë zirë, guri thujnë ven që kanë zirë, e lisa aty, e në rojtë lisa, kanë granatu shumë, dy orë kanë anejtë aty. Pas dy orëve o nolë granatimi, jena dolë, i këmë thonë këtina, këti i pështaj traktori atë temin e preshen, i këmë thonë shkëni rrugës malit, edhe dilë nalt atje, na i bim një faluk shtoje, dolëm të akumi aty nalt, prit në asë të presu. Kër jë në nisë, në kanë diktue, në kanë gjue, pas për fatë se kanë rrugë mo, nëna jeme edhe nëna e këti plak, dy plakat, nëna 75 vjeqare në traktor, edhe shoqja e këti me një bebë në traktor. E kërë në dolë në altë, kanadesh më shkue te Lez Gradica mjeku që u përshkatuve, që u vra. Se gruja këti kusherinit dojë atë lecin. E ajo po thotë përshkujmë te leci, mirë po granatojshin bëtën rrugës ka, e kishëm na rrugën. E kanë granatue, jena hitë e poshtë, kanë shku ka guri plakës. Kërë në shkue, për të gurit plakës, kanë adesht më shku për, për Gradis, një fshatë ku konë në mjeku, leci, o dollë një grue, kur se harëj, me tesha dimia që thujmë na, të ngo dothë, o ku po shkëni, o zbën më shkuna tonë, se qërë krejt jenik, jenë hien një farpëroni, është granatimi madhë. Gëtë danë zdëbrëshefës, atëherë në këthy na, jena shkue në Slatin, Slatin e këmë posë kërën temë atë, të një shëkë, edhe nënën teme, sleshin policia, ushtria më dollë në tonë, kërkonin, më shku për Prishtinë. Atëherë, kanë orë dy vetë, me morë një holë dy vetë në Slatin, me qunë dializë, e këj kusherini i ka njoftë ata dy, nëma o hybë në atë kerë, e kanë quë në Prishtinë një jeta, një ambulantë private është në Bregdjelit. Edhe une jena përgadit në kerë, kër i këmë po që jenë largu pak policia për kryqit rrugës Latin, i këmë gra kerët, i më shkuë në Prishtinë, kër i më shkuë në Prishtinë, djali, djelë të mija e vogël të mitë, jenë konë Prishtinë, i ka thirë mjeku. Mjeku e ka pytë nënën teme, hola, a ki dikon në Prishtinë, thëtë po, i këmë nipat, i kemë banesën. A ka, keni telefon, thëtë po. Thëtë, ama numërin e telefon, thëtë valojë, nëse di numërin, qështë e kohë emnin, e ka thirë postën, qështë më ka thonë mjeku. E ka thirë postën, posta ja ka thonë numërin, e ka thirë djallin, djalli, ti ka thonë e ki gjyshen të plagës të one këtu njeta në Bregdjelit. Djalli i ri, 17 vjeqar, ka shku të një hall në madhë ma gjerëve aty, ajo me djalli, një djalli migjes ka qillu aty, kanë shku me një herë, kryqi i kështë zvicran, se mjeku ka thonë zgudzani, zbën ju me qu se ju morin, se përthojnë është irredentiste. Edhe kryqi i kuq, e kanë thirë kryqin i kuq, u konë ngërmija atje të bazeni e kishë posë atë selin, orë kryqi i kuq zvisran e ka morë e ka qu në spital. Kur më shku unë, më kanë tregu rastin që tash është në spital, unë me njëherë jë më shku në spital, e këmë kërkue, e këmë gjithë ku është, në të rëkallënën, motrat shqiptare, edhe një mjekë që i shkonë aty, së më kanë lonë më hije. Nuk banë, qëri tha, dy policë ku ki të dere e soj, është jënë të erujtë. Një shukri hoxha, mjekë, drejtëri reportit të rëkallënës, o dollë, u më ka thonë, largovë, se kanë më të morë me njëherë edhe mos të kthejnë kurë mu. Unë e tha, për nënën tone, jëmë përlo me drejtorin sërbë,
tha iridentiste. Kur plaka 75 vjeçare i dërën iridentiste. Atëre motra medicinale i kum thonë shko, pytën e qa dënë mi ble dhe të regoni që djolit ka orë, mirë është, edhe nipat e krejti hje në banjes. Unë kanë thonë diçka, kum dollë, kum ble, ja funqu motra medicinale e ndollë poshtë e kanë morë, musë më kanë lonë më shkue. Nesërët kur kum shkue, kanë thonë, po dohet gjak më dhonë 5 vetë. Kum shkue e në bregdjelit një kafet një kusherinit të avdurit, aty avduri, kusherini edhe një doni pa i kemë si bëfës. Dhe bisa diku, 20 shevu, edhe një amgija mjeku, jenë që 5 vetë, i nërë më dhonë gjakin në shku në spitali. Qa ardhija, qa i mjeku, ka pos njëfë shumë aty në të e gjaku të hije, ka thonë ju, mos je ka pru kryqi i kush, kryqi i kush e siguran gjakun, për ta s'ko nevoj, ju këthe nëse pju ndodh diqka. Në qatë moment, kër i na këthy na, i më shkune të banesa, unë ka thirën një kushere balapaj i vërnica, i reznikut, ka thonë Milaz, 40.000 vetë jenë të buë në Reznik. Sa po munë, krejt, grote, burra të gatue, thët, ka më buë mazise Srebrenicë këtu. Unë e më shku më njëherë të qaj kusherini, të Avdurahimi. Sa dështë, a i kërë i këtina i qëpune ka. Në spital ju, ka orë një nepi ju një, me dëtesha si të pilatëve aj i Mitrovicës një Ismail Zhilivoda edhe ka hi aj, ka orë për nonën, ka hi të nonën, ka bisedu, i ka thonë që në milozje të gjomat poshtë, po nuk bënë më orë se që i policia me herë morën. Su më kalonë edhe aj më imre, na? Mirë po për atë rastin që në të buë atje, i zetë që e ka thirën këtat o konë shpia Amerikone Ilaz Kurteshin, e Ilaz Kurteshi ka thirë shpinë Amerikone, Sadako Gata orë që a ditë në Prishtinë, edhe ka informuë Sadako Gatën që janë të bushë shumë. Sadako Gata o shku atje i ka pështu popullatën e në Reznikë. Sa da kogata, kër orët për jatë jetë, mu që më kanë thonë motrat medicinale, së dhe jenë të punu, më kanë thonë e në orët, orët të në najote, në spital e ka ponë në nënë tonë. Sa da kogata, më konë spital të nëna jene, e ka ponë për hertë, por që për thëmë një televizioni këtë rast. A mu më kanë thonë se unë si këmë po televizionen, motrat medicinale aty është, Shqiptarët që kanë punue, kanë treguë, sa atëhere kam jetë një numër i vogël i motrave edhe i mjekve, shumë i rallë, se Shqiptarët mjekë e motra medicinale gjithë kanë largu pe i spitalin. Madja i thëtë se ka malë për kohën e kaluar, po ashtu përmendë edhe pamundësin e ndryshimit të gjendjes në të kaluarën. Pe i kohës të kalu me mërë malë që na, si tri, dhe si kana pas mundësit, si s'kana mujton, ma heret me bua diçka për mu shliru nga okupatori. Se gjithë herë jena konë në presione, gjithë herë mu më kanë morë policia, më kanë re, më kanë mojtën në burg, e dhe njeri o gjallë që më kanë morë, më kanë re, më kanë lypën dokumenta, më kanë lypësene. Unë kisha posë dëshirë për si banor i këti fshati, unë e kam vend lindje këtu. Dëshirat e mija janë që më hecë për para si komunë e Obiliqit edhe komunat tjera e tërë Kosova, po dëshira për neve personalisht me posë qasjen më të mirë në rrugë
me pos në komunikacion. Na për momentin nuk kem ujë të pishëm si lagje, e vetë një lagje jem në komunë të Biliqit pa ujë sjellës. Na marëm ujë në Biliq, në Prishtinë, ka ujë në për kroje të ndryshme, ujë s'kem. Na ujë të kena pas 8 pusa po bunare i kemi Vllaznillaku këtu, 6.000 gjallartë që kena qelë, janë ujë më shkumi po, ata pusa ujë s'pihet. Unë e kam t'i bje dokumentat nalt, Instituti i Shëndetësisë Kombëtare ka ardhur që të, ka e kumpru pe Prishtine, kanë marrë analizat e ujt, kanë përbe, por zotin bac për 100 vjetë që të ujt s'bën me pije. E ka helmos me minim ajnë malin atje që ka minue për gërthys. E tash, na kanë amet mshiren e të kërkunja hesh, kësh s'interesuat, këtu edhe fati, tash disa banorjen largu ka pak, dëshira jeme të drejtohemi Kosovës që shumë mira, ma mirë me të rritë e të reja, të hesmi për para, si në shkollë, në punësim, por numër ne dhe të është ushtria. Në ushtri jemi për ushtri jemi pak, shtetet për rreth, po armatosën, tont 100 milion që janë për ushtrin mu armatos, kur gjë heq, po apet ma mirë pak se heq, na pështon NATO. NATO, kur ti vjen zori, edhe NATO-s mund më nalon lëqë edhe NATO. Na që s'jem na vetë, që s'jem vetë, si qelë, me mbrojt kufit tonë, mesaj kisha pas dëshirë që ku të shkani me kalu mirë, me u bo mirë, me për cilën, me të mira, mu deshtë popullata me zveti, me respektu njoni tjetërën. Nuk ka feja ju në Shqiptaria, s'ka misliman, krishten, ortodoks, dhe shumë tjera feje që janë, na të shqiptarët është feja ju në Shqiptaria. Zdo të kemë përqarje, zdo të kemë ndasi, na po bashkim, zdo herë.